Edicionin 9 i veprimtarive letrare i njohur tashmë si Vjeshta Letrare e Gjilanit nis rrugtimin e saj prej 2 muaj e gjysmë, duke sjellur në bibliotekën e re të Gjilanit të shtunave 12 vepra shkrimtar e dashamir të artit në të mirë të afrimit dhe afirmitetit të librit dhe vlerës letrare. Veprimtarite si vjetme, si dhe ato të vitit të kaluar, nisi në bibliotekën e re të Gjilanit me ekspozimin e 14 titujve të rinj që janë botuar deri më tash vetëm gjatë këtij viti, e për të cilat ka folur shkrimtari Arsim Halili. Sabit Rustemi, kryetari ARS Klub Beqir Musliu, ka treguar më në detaje në lidhje me veprimtarin letrare të këti edicioni. Ai njëkohësisht ka paralajmruar edhe tryezën letrare që do të mbahet në muajin nëntor. Në Vjeshtën Letrare të Gjilanit, ky përvjetor i madh kombëtar do të shënohet me një tryezë letrare, ndiku ka fundi i nëntorit, me një tryezë letrare ku temë debatuese do të jetë Gjergj Kasrioti në poemën Skënderbeut Beqir Musliut, ku vlerësues të ndryshëm nga treva shqiptare do ta sjellojnë një poem e para e këtij lloji në Kosovë, e botuar në vitin 1968, ndërsa shuar në vitin 1965. Normalisht gjatë 2 muajve sa zgjat Vjeshta Letrare e Gjilanit, nga 6 tetori dhe me 22 dhjetor 2018, do të ketë edhe përmendje të tjera letrare, kryesisht prezantime letrare edhe prurime letrare. Më pas në sallën e konferencave u shtjellua veprimtaria letrare shkrimtarit Ramadan Regjepi, fituesi si vjetëm i çmimit letrar Beqir Musliu, për prozatorin e parë të Kosovës lindore, i cili mbi 5 dekada e gjysmë jeton dhe krijon në Malmo të Suedis, referuan profesor doktor Anton Nik Berisha, Nexhat Regja, Ajete Zogaj dhe Emin Azemi. Njëkohësisht, auditorit të pranishëm i u drejtua edhe vetë shkrimtari Ramadan Regjepi, i cili i u përgjigjet edhe interesimeve të pranishmëve për krijimtarinë dhe veprimtarin letrare të zhvilluar në këto 6 dekada. Për pos gjuhës Shqipe, për pos gjithë profesorëve që në tot imsojnë fëmijët tani shumë ma mirë se në kohën time, se si flitë gjuha Shqipe dhe qysh shkruemi, qysh të shprehemi, është edhe një problem, do thot, tjetër, se duhet të kemi ndoshta të punojnë që në të gjitha shkollat të ketë një grup që merret me krimtari dhe ata të ndihmohen. Edicioni si vjetëm i Vjeshtës Letrare të Gjilanit i përkushtohet heroit kombëtar Gjergj Kastriotit Skënderbeut në 550 vjetorin e vdekjes së tij, i cilësuar ndryshe edhe si viti i Skënderbeut.